Përshëndetje prap, shpresoj që jeni mirë. Po vazhdojmë me videon e simboleve, valutave dhe sesioneve. Kjo është një, si më thonë, intro. Halos kemi të bëj direkt me via këto, po që duhet mi ditë edhe qëto 2-3 sene në gjëmë, që me vazhdu na atëherë me analiza teknike. Se kretë si të fillojmë me mësimin tjetër videon e radhës, keni me po që është ka mu lidh me këtë video në sotit. Pra, gjdo mësim, tash e mas ka mu lidh krejt zinxhir një nga me tjetërën. Edhe duhet me pas një vëmendje shumë të mirë, për gjdo fjallë që e thëmë, se krejt lidhën një nga me tjetërën. Edhe, pjo garantoj diçka se nëse këto video të fillimit, po qëndroj këto fillimit, po thamë për videos 10-11, nëse këto video të fillimit keni me pas të lashën, video të tjera mundi me pas shumë të lashën. Në qëto kuptani mirë, kaftë nevoja që një 2-3 herë, 5 herë, 10 herë një video, vetëm sigurani që mi kuptu mi ditë disa sene edhe në gjënë. Do më thamë, me njërë pa vetëdeshme mi kuptu haze. Për mos me gjatë ma shumë, na video në kalune e bom shambullin me EURUSD-n, kur nëse e kemi 1.00. Këtë video në tjetër të po ispikej që në Forex kemi 8 major valuta. Da, që për ishti kret me një thes, po tham 8 major valuta kret dhe pjo tham, se me regull të dohen, me regull të dohen, ato që në major valuta, njën kush këmbejet me dolarin, crosses, exotics, është pak një e komplikune, po neve na intereson mi bo sa ma thjesht, doman, për mi kuptu na, s'kemi nevoj mi kompliku pa nevoj. Edhe këtë për ishti me i thes, për i quj 8 major valutat, doman, këto jam ka e bëj vet, për mi thjesu na ma let. Jo me njëra që shduhet, se ndora cak e keni taman major, crosses, kështu që shduhet me regull, po tash neve po na intereson sa ma shumë, sa ma letë mu kom për ne. Përënditi në bazë alfabetit, jo në bazë të rëndësis. Për shemull, një ndër valutat e para, që është një ndër ma madhja në bot, një ndër ma të madhja në bot, është Audi, që i bjen Australian Dollar, dollari i Australis. Tjetra është Sodi, Canadian Dollar, dollari kanadesë. Tjetërat që fëja, që dojnë Swiss Frank, më që s'gane, po. Tjetërat është GBP-ja, që është Great Britain Pound. Falen e pak me këtë anglishtë, po. S'gane të lashe. Edhe, e kemi Euron, që është Euro. E kemi në zëdën, si përmenë së përdi, në zëdën po, New Zealand Dollar. E kemi USD-n, që është United States Dollar, do në dollari Amerikan. Edhe e kemi JPY-n, Japaneze Yen, mjështë. 8 major valutat, pas, këto një rëndita në bas të alfabetit. Por nëse dojmë i këqyrë në bas të rëndësive, për shamu, dolari Amerikan është rrëdhë 60% e kretë Forexit, edhe një e cikingi Forexit. Se, të dolari Amerikan, nëse ti do me ble malën kin, duhë me dolari Amerikan, do me ble naft, duhë me dolari Amerikan, do me thonë në bizotran, 60% të qarkullimit botës dolari Amerikan. Tjetra që ka ku mujtë me vejt dishka, dolari Kanadez për shamull ka të boj lidhje direkte me naftën. Nuk e di pse, po sërë rritet nafta, rritet edhe Kanadezi. Sakt nuk e di pse. E di këtë fakt edhe që këtë fakt imi interesant. Nuk e më interesant ma shumë. Audi ka di për shamull zakonisht kur goldi leviz edhe Audi shumë. Ka shumë lidhje, edhe kretë këto kanë lidhje në nga me tjetërën. Tash, unë që tash, 8 major valuta jenë, po në total këto kryojnë edhe kombinime. Këto traktohen në basë kombinimeve. Duhet euro kundrejt dikuj mu traktu, se euro vetëm nuk banë. Edhe, këto kombinime që shkojnë, për shamull,
Shkon Audi kundrejt Kodit, Audi kundrejt CFS, GBP Audi për shkakun. Era Audi. A di kryet për shkakun se cila me Audin? Atëherë hin kanadezi me këto. Po vetëm kanadezi me secilën. Kur kryet puna me kanadezin, shkon CFS-ja me secilën për shkakun. Edhe ky zinxhir, kret njëna me tjetrën në total, neve na japin 28 kombinime. Ose ndryshe i thojnë pairs në anglisht. Na referohen me pairs më shumë. Për shembull, Aud kundrejt Sad, Aud kundrejt CF, bla bla bla. Pika pika do të vazhdon deri te JPY-ja fundit, ose doja. Pra, në total këto janë 28 kombinime. Tash kur e hapni nalt, ndjat pjesën e watch listes. Te pjesa watch listes, nëse keni të mufshme me diçka, pastrani një herë kret komplet. Edhe shkoni këtu për shembull te plusi, edhe filloni me shënu prej të parës, Audin kundrejt Sadit. E shënoni Aud kundrejt Sad. Edhe te pjesa Aud, nëse nuk ju çeta diçka në si formë, dini që duhemi prek pjesën Aud këto. Edhe që po shënim fillim nuk ka kjo çet vetëm një, po pjo çet shumë më tepër se një. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh se çmimin na marrin prej brokerave të ndryshëm. Nuk ka vetëm një broker në botë, nuk ka një çmim në këtë botën. Pi brokerit në broker dallon çmimi me pak pipsa njëra prej tjetrës. Kjo është për arsye që Forex-i është i decentralizuar, domethënë nuk e ka një bazë që këtë bota bazohet atë, po është sistem ndërbankar mes bankave mes veti që komunikojnë mënyra, okay, mënyra që kanë sistemin e vet. Edhe çmimi derisa të shkon për një vendi me një vend tjetër, pak e informata vonohet ose diçka çfarë lloj. Kështu që dallohen se cila opinion është tjetër. Tash këtu kur të marrni me shenu, bëni kret me Wanda. Domethënë, e shënoni me Wanda ose me të parën, po çdo që të jetë 28 pera bëni kret me një. Jo njënin mi bë FZCM, tjetrën mi bë Wanda. Shkoni kret me një. Prekni për shembull outcode-in. Edhe ka fillu mi u dalë këtu në listë vetëm si një. Tash, bëni video në pauzë qëto, edhe shënoni kretë një ka një, veç copy-paste, do mund, i këqyrni prej videos, outcode-it, out-surfers, out-jpys, atëherë dhe dini i bëni ju vetë atje. Okej, okay, bëni pauzë, edhe vazhdojni me procedurën. Okej, okay, tash po besoj që i keni kry, e keni hek pauzën, edhe e keni njejtë që shekam edhe une këto. Këto flamurat e koqë s'ka rëndësi, se këto bohen gjatë jave, se kemi video tjera i tregaj që shbohen. Edhe tash që keni plëcu jo kret, ju mundi me shtu dhe nejtë naja ekstra nëse dani për shamull me hikto të CFD-ja, me shtu Golden, nëse dani vetë Silveri, nëse diçka veç për koreshën e juj, mundi me shtu ma shumë, sigurani që keni 28. Tash, që ka ndodhë të të sesionet? Që ka pjesa sesioneve? Se cili pair, se cili simbol e ka kohën e vetë. Bota është rëmbullak, dhe më thonë. Edhe, nëse ote na mëngjesin në Evropë, diku tjetër është hala trej natës, për shemull. Edhe, për deri sa, nuk është ora njëjtë në krejtë shtetet e botës, atëherë këtu kryonë sesionet. Në totali, në regull janë 4 sesione. O sesioni New Yorkit, o sesioni i Londres, Sydney, edhe i Tokios për shembull. Por na përmi të bo ma let, mi thjeshtu ma let, e dojmë në 3 zona. Ose 3 sesione, ose për shembull 3 zona kohore. Pilojmë, kështu që, sesion ose zona kohore. Edhe, cilat janë 3, po bëj prej ma let, puna që mi kuptu sa ma let. Po nisem prej sesionit Europian ku e kemi na me orën tonë. Numër një është mëngjesi. Po bojmë shto për shalë mëngjesi. Atjera është mazditja. Mazdite ose pasdita. Edhe është nata. Njënë qëto tri zona kohore. Mëngjesi, mazditja kështu dhe më thonë edhe nata. Mëngjesi është kur starton për shamull prej 8 dhe mëngjes. Prej 7 dhe po lojmë, okej. Okay. Prej 7-ve, deri në ora, polojmë deri në ora 2 ditës. Edhe me regull deri ka ora 1, po polojmë kështot s'ka problem. 14.00 deri në ora
11 notës, 23 për shembull. E nota vazhdon prej 23 deri me 7 me ngjas për shembull. 7 dhe pika me ngjas. Tash pse më dojmë këto kona unë kështu se tash ja nisi mi do edhe sesionet. Për shembull, çka është European ose njihet si sesioni European. Mazditja njihet si sesioni ose zona kohore amerikane. Se nora dytë na, atë është mëngjes. Edhe sesioni australian ose zona kohore australiane. Ose aziatike, fakt aziatike pilojë më mirë. Këto mundi mi po thjesht, ose mi mëndu për shemë, la keni po vit i ri që gjithmonë në Australia nisën fillim. Atëherë vjen vende tjera të botës tonë. Diku në Amerikë ka vone e tjera tjera. Tash, perat ose simbolet që i përfshin sesioni europian është euro, është GBP-ja, edhe është CF-ja. Edhe, simbolet që i përfshin sesioni amerikan janë USD-ja edhe CAD-i, dollari kanadez. Edhe, tjetra, e kemi sesionin e aziatik, e kemi AUD-in, NZD-n edhe JPY-n. Taf, pse më kajdojnë të si mënyrë? Taf, qëto qëtu, kjo është të plota, këto shënani fletore, edhe qëto 8 major valutat shënani fletore gjithë qysh, që mos mi arru në fleta ali shka. Moni ndërkohë dhe storje nëse da një me bo, për gjdo mësim që bohët, storje me fletore të une të spjegu ati shka, nëse bë një tag ninjën, edhe kini profilin publik, atëherë në i bëja të ripost. Tash, pse kanë rëndësi që to simbolet, sesionet? Mi majtë manë ma letë, që mos mi kompliku shumë, me nxesi euro dollar GBP-ja. Pse lunë rëllë tafë? Rëllë lunë se më nxes njerës dalin punë. A njeri që punën në bank, për shamull, që veshët të pantol, shkanë punën në bank, nëse unë ty t'i kom dërgu për shamull një pages, më nxes aprovohet për një agentit bankar, aprovohen transakcionet e bankave. Hapen bizneset, fillan qeveria me punu, janë njësin qërkullimet, me leviz kjeret e këto. Edhe që ka ndohë, sa ma shumë që qërkullën, do më thonë paroja në treg, aq ma shumë ka voltaj tregi, në altë poshtë, levizje. Edhe nëse këtë tregi, nëse këtë bota i shkone në gjumë atëherë, tregu kishë najtë me një vanë, së kishë levizë. Kështu që mëngjes, rrëth këti urori, shto dhe në 4 mëngjes, këto valuta levizin ma shumë. Kanë impulse, do më thonë, impulse dhe kemi video në tjetër. Sesioni Amerikan levizin këto tjera, për shamu. Sesioni Aziatik levizin këto. Nuk do më thonë që forcohet ose nuk forcohet. Thjesht fillon me pas levizje. A mundet më dopsu, a më raja në currency, a më rrita më dopsu. Ideja që ka me pas qarkullimin këtë zona kohore. Edhe këto lujnë shumë rralt madhë, do në këto informata, duhet na mi pas në background që po thamë mi dit në gjëmë. Se nuk është në regull ti mu që për shamull në 2-3 natës, edhe me thonë për du mi traktu une, do më thonë është ora 3 natës, që je në zonën aziatike, edhe thu du mi traktu dolarin me euron. S'ki nevojës, aja, ti vetëm ki me hin entry pa nevoj, aja derin me nxes në ashta nuk qohet me leviz. Edhe, varsish, ka raste tjera kur, na po polim për general, 80% raseve, se mundet me pas në rast, në ndodhija, diçka me ndodhë, që me pas levizje, aja kuptohet, ama, kushte normale, regull, si të regull general, është kjo që një jetë shtot. Bëni mirë, për shemull, e ka një të mirë kjo që, unë akum bo një gabimin në fillim, jem fokusu shumë për shamull të pjesa e audit. Edhe që kam ka shkaktu kjo ma vonë, kjo më ka shkaktu rarën e gjumit komplet me mi prish. Se, kërëne, unë e zakonisht kompletin 12 njëtë natës, edhe kërëne traktojshtë audin, zakonisht pak para se me flejt tregu levizke.
Edhe kur lëviz këtë rregull mund normal që ma hop ke gjumin se kisha qef mi pa çka po ndodhim treg. Va shtyje gjumin, një herë pinjave, flej një 15, një gjys, një 45, në dë, dikur, filloj më bërë rutina den 4-5 me gjesi të resha qutë. Edhe flej shau që ishna në 12 ditës, për shama. Doj me pas kujdes pak që shi zgjani, pirat, edhe nuk po dham që këto nuk banë më traktu, pse ti mundës për shama me hinë aud, ero audin për shama, po me hinë me gjes, me traktu. Se këto janë kombinime, që shi kombinon të këto me zveti. Ama nëse ti e bën aud jë për ynë, traktim nuk jam vlenti mi bën me gjes. On. Kjo është logikë shumë e thjeshtë, qka mu bazu kur të mërë mi këqyrë këto perat, në cilën mu përcaktu ti mi avnu synin ma shumë ti. Eksperimentoni me këto këqyrëni cilën po adaptohi ma shumë. Nuk është na jona që më pon vegan cilë është ma mira, nuk është ma mira. Se cila për juve e ka, se cila për perave e ka një filozofit vetën. Edhe se cili për juve e keni një karakter t'juin që përshtat një filozofi në ndryshme. Do më thonë, këqyrë një vetë cilin mundi më adaptu edhe lunë rol shumë të madhë që unë e fillim e kom i njëru këtë pjesë, kur kom fillu me traktu, po pasu e ati kom hongër shumë avonë. Kështu që juve për tregoj me start që mos me pasë kësi pasoja që mi u prish zhumi e tjera tjera, edhe filloj me fokusu do më thonë njëse një taman marë që i ka hije. Falënderit shumë, atëherë vazhdoj me videon tjetër edhe mësimin e videove tjetër e kemi direkt se përket grafit këtu. Edhe keni më pas se çysh grafit dhe mësimet e grafit lidhen me këto sesionet. Edhe çdo mësim tash më pas krejt ka më lidhje me tjetrën. Kështu që falënderit shumë edhe shihemi në videon e radhës. Tong tong.